Po, vërtet po. Which it means, do me thonë kjo është fake, është, nuk është reality. Jo, aty... Edhe deep down, ma ndjej, po vjen dhe rrët e problemi. Aba, aty e kime drejt, aba, aty e kime drejt, po për shavull, të na, një dorsëm shqiptar. Po. Unë po të mu shpirtin ma knoqin, se janë krejt. Po, pa tjetër. Te ki po, të angdest. Po, leta theksojnë edhe për shkak të gjuhës, Alinda vjen nga Londra, edhe sigurisht theksi dhe dialekti kosovo-anglez në përqenë edhe neve, se Prishtinë e folim edhe na, shështu si Alinda, më stani nga Alinda, e shtu nga një dytri fjallë, shtok fjallë që anglez, kështu që it's nice. Pa fjallonin ma përnosën, but it's okay. Unë përgjim, ka zinë sërëm, që familje Srinës, krejt thmit komplet shqip din te për mirë, o te për mirë. Oj, edhe unë e di te për mirë shqipën, veç e kom fjallorën e prunosën. I pa ta thonë që e përshëndet spektuit hidën, se i kom thonë që kom e të përshëndet. Yes. I kom thonë që halal të kohë që shqikiri thmit. Ja, yeah, janë te për thjesht, te për mirë, te për tokën, edhe krejt shqip din. Okay. Që kemë më përqenë shqip. Më varët, tash muslim aty se kemi pas edhe një debat, po më varët edhe sa ke qenë angazhume aty, unë jam konë shumë angazhume, kështu që të tërherë. Ta njëtë ke përru. Ta njëtë. Këthe jemi të bukuria, po flasim se ky presion, e quajtëm paka shumë presion social, mund do këbukur, ky presion mund të qojnë në pasiguri dhe përpjekjet vazhdushme për të përshtatur me normat e imponuara, që shpesh janë të papajtueshme me diversitetin atyror të trupit dhe të fytyrës. Do njëherë, në paraqitje, e përmendi si shembul mbledhjen e prinderve. Po. Por, kur janë këto turma të mdoja, mbledhje të mdoja, sa i kushtojmë rëndësi mudok bukur, doktoresh? Gjithmonë. Gjithmonë si i kushtojmë rëndësi. Përgjësi? Si shoqërin përgjithsi, mendoj që po. Nagib? Edhe në mendoj. Nuk kam termin të lirë. Jo, adi pse, sa thash, najna popër. I mojtë me gjithë du të më dohë mirë, gjithë. A ti shdojnë pak stres nëse shkon me një vend që gjithë qush duesh me o dohë diqka ndryshe prej qka je. A ju ki shdojnë pak stres që ajo? Po, pa, nëse flasim për stres në paraqitje... Exactly, po që ajo po flasim për bukurin. Po flasim për bukurin se ti nëse nuk ndihesh... I bukur, ose e bukur. I bukur ose e bukur edhe duesh mi përshtat normave, do me thonë tipo delja zhvetës, nëse një suedeze e bjenë ose një angleze, në darsëmën tonë kam uni shumë jo rehat edhe s'ka me pas kur farë knatësia në darsëm se nuk ndihet bukur. Duhet me dojnë me asë gjithë fustanin. Urna? Na duhet me dojnë me asë gjithë fustanin. Ba, kështë që... Kjo është se ani ma më rënsi është mos me dalë prej vetë vete, se jo me një presionin e tjerve. Qëto është për shembl të qikat e matreja, që shëhin Instagram e shoj një fustan, një femën me trupin shumë të mirë, ftyrën shumë të mirë, edhe e një një presion që onë s'muj me kanë qaja, ose onë nuk i kam parët me kanë si qaja. E mënoj që është edhe mënyra ekonomike që nashta nuk i ki parët me dhonë 100 euro për gremë, 1000 euro për një fustan, veç për me fit in, qësh me thonë. Me fit in, exacto, me fit in. Me qëtë ideale. Kur jemi për me fit in, është një pytje. A është bukuria diçka e lindur, apo mund të arrijet me punë ose me përkushtim ndaj bukurisë? Doktoresh? Bukuria është e lindur. Aja shkon me gjenetikë. Dhe tëtë, nëse një person është nëse e marim një farë standardi që qesim na kush është i ma i bukur e kush është më pak i bukur, atyre nëse lind me një format të fytyrës, ti mundesh me përfundu me një kund matë ndryshe, apo mirë po nuk mundesh ato baziket me ndrute vetë vetja. Nuk mundesh. Dhe të tje verzioni ma i bukur i vetë vetës, mundosh me qenë. Oba të tesh po bond bukra masana i? Me të lirën nuk thamë, po bonë masanej. Po bonë. Po bonë tepër të mina masanej. Edhe unë pajtona me ty, Nagib. Po bonë krejt njejta, Nagib. Edhe me ty pajtona, exact. Dhe s'pajre i don't like. Po bonë mandej. Po bonë mandej, pësho me hunë, me moza. Po bonë, po bonë krejt njejta. Këtë extension. Po. Po ne jemi gati populli më i bukur i Ballkanit. Bravo, ne po mendoj edhe që njerëzit i kanë pak faje çto se dikush e ka qitat ideal për me pas trupin tip top ose për me pas fytyrën vi. Mendoj që populli pak
jo veç populli jo, po në krejt botën, exactly. E ka, i ka pak exactly. fajt, se kërkosh për shembull zoti ku na ka lindur nuk ka thonë që kjo është ideali i bukur. Unë mënoj qështu. Okej, për juve, Linda, me sëse për du me marë përgjigjet të drejt për drejt nga se cini për jush. Po. Lindi bukur apo bohësh? Nekit. Unë të thonë bohësh. Bohësh? Po. Adem pëse shumë marë lindë ditë zoti, më boj bukur. Letë e kje. Si për shembull, qka mund me ndryshu? Për shembull, një qik. E shë vetën për shembull, të rrit, unë në keqe, vetëllat e keqe, këqia, pa flok, ti sot djem perikat, që doktori shë ku e kena, ta mu shtyun, ta knoq, që ma vetëllën, unë ma vetëllën, bust, unën. Po, doktori shë au pajtun këtë aspekt, që mund me bën një është dërhyri, po atë bazikën, tha që nuk ndrohet. Nuk unë menej që ndrohet. Ndrohet? Menej që ndrohet, po. Unë e një njerës, si kom njoft, besëm. Një njerës. Po, edhe më ka kazu, na kip kjo. It's okay. Okay. Por jetë mirë. Ja, absolutely. Unë e jonë për këto, gjithë. Amerinën, okay, jo, Lina, sorry. Alinda, sorry. Okay. Alinda, po, a më ndysh... Okay, dhe gjam, unë e mendoj që bukuria vjen prej mranda. Bravo. Sinqerisht. Okay. Nëse prej mranda ti nuk njësh, okay, i bukur, e shë vetëm pasqyre dhe you look ugly, adin doku shë i keq, atëherë për mëranda ndi është keq, du me thonë nuk rezaton kërfar bukurie kur del jashtë. Po nëse e shë vetëm mëranda dhe duku ti bukur, du me thonë ti e kjatë vjen nga mbrendësia. Nga mbrendësia. Po nëse donë me ndryshu, po. Po e kam mbrendë, kjo jawline, po shkurtot, kjo syrje, po... Kirurgjike, po, ato të kirurgjike, po, ato të sot, do me thonë, sot ne mundemi me ndryshu total. Ok, po zgjate të ashti, po... Sot me ndryshu kirurgjike ndrojt edhe gjinja, që me parë asish, po... Kështu që po, mundesh me ndru, po nëse si ki për mranda, se une mendoj që... Nëse unë që ta është kisha me ndru jawline, hundën, veshin, synin, atëre në snina mu Arlinda, nuk e ka ma për mranda. Kështu që po e bëj për norma, a je të kuptu. Okay. Kështu që unë e kisha thonë që lindë e bukur edhe rrë që ashtu të dhe shëndrit prej shëndrit. yeah, prej së brenda. Prej brenda dhe gjithmonë kimu një e bukur edhe kimu dok e bukur në okay, gjithë. Ok, një përgjigje shumë e bukur kjo. Sa ndikojnë standardet e shoqërisë në perceptimin